Ju përshëndes miq të Supersport dhe mirë se vini me pamjen e drejtë për drejta nga stadiumi Kombëtar Qemal Stafa për të sfidën e javës së 18 kategorisë superiore mes Tiranës dhe Teutës do mbyllet faza e dytë e kategorisë superiore pikërisht me këtë ndeshje, por dhe me dy takime të tjera që luhen njëkohësisht në Shkodër ndaj Skënderbeu, por dhe në Vlorë Flamurtari Kuksi. Dy skuadrat kanë zbritur fushën loje si Tirana ashtu edhe Teuta që dyja me objektivin e marrjes 3 pikëve, sidomos Bardhë Blute e Maganit për të kërkuar dhe për të mbyllur këtë vit 2014 me një fitore dhe pronëtor me marrjen e 3 pikëve. Kujtoj që dy skuadrat kanë zbritur fushën lojës me këto formacione për ta nisur nga skuadra e Tiranës që është me Frashrin Portë në mbrojtje, Pashaj, Bulku, Muça dhe Kalari. Përpara mbrojtjes janë Taku e Karabeci, teksa Treshja Yshmeri Morina dhe Bakën, mbështet edhe Selemani, Ndikomarës, të gatshëm tekstori Bardhë Bluve, përveç portierit Edvan Bakën dhe Malaj, Nuri, Domgjoni, Bušić dhe Kagere. Është formacioni i Bardhë Bluve të drejtuar nga ana e trajnerit Gugashmagani për kaluar tek formacioni i skuadrës së Teutës. Teuta që vjen me rreshtimin 4-3-3, Bledjani Zvani në portë nga minuta e parë, po ashtu dhe Kotobelli, Eran Doxha, Rustem Moxha dhe Krasniqi. Në katërshën e mbrojtjes mes fush janë Dita, Hodo dhe Oxhallari, Treshja Sulmit formuar nga Peposhi, Hyseni dhe Nika. Në gatshëm tek shtori i Teutës përveç portierit dytë Alfredo Osmanian dhe Premçi Shabani, Deli Alisi, Mile, Hyka dhe Ahmataj. Ky është edhe formacioni i skuadrës së Teutës. Gjyqtari që sfidë do jetë Emir Jonsino me asistentët e tij Ilir Tartari dhe Orges Grabova, gjyqtari i katërt Albi Paço, bashkues Plan Kotela dhe delegat i kësaj sfide Astrid Maçi. Këtë që më në fund pas 112 ditë është rikthehen tifozët e Tiranës në stadiumin Kombëtar Qemal Stafa që pas ngjarjeve të Shkodrës në Vllaznia Tirana nuk ishin të drejtë në mbërthyer këtu, por janë rikthyer për mbështetjen e skuadrës tyre, janë rikthyer pikërisht në fillim të 18 kategorisë superiore që përkonte me javën e fundit të fazës dytë. Gjithçka gati për të dhënë starting sa i sfide me topin e parë nga qendra që do luajnë lojtarët e Teutës. Fillimisht do të akomodohet asistenti në kraun tjetër, sepse dy asistentët ishin në kontrollin e rrjedhave në portat përkatëse tek ajo e Tiranës dhe tek ajo e Teutës. Gati që të nisë sfida Tirana dhe Teuta jeva 18 kategori superiore. Dhe në fazën e parë fitonin Bardhë Blu 0-1, teksa starton në këto çaste kjo sfidë Tirana dhe Teuta 90 minuta vërtet interesante. Mirë provoi këtë topi gabuar drejt Nikës. Jashtë vijës sensore, ku Nika autori golit vetëm për Teutën në sfidën e përkurës kundër Apolonis, në fitore 1-0, realizoi me penalti Ansi Nika. Për ta rikthyer Teutën tek fitoria pas 5 javësh, të cilat kishte koleksionuar 5 humbje. Pashaj. Krauni i jashtë këtë topi ti. Do të mbajë Yshmeri. Provon të avancojë skuadra e Teutës. Ta mbajë topin Dita. Kjo e prapa. Rustem Hoxha. Vështirësi Hodo. Kthen shumë prapa dhe kortieri i Bledjani Zvani. Dhe që ka rritur të rikthehet titullar në portën e Teutës Bledjani Zvani, duke qenë se mungoi në sfidën kundër Kuksit për shkak të një përplasje që ka pasur stërvitje. Ndikumana, autori golit që autori dy golave më saktë i dhan fitoren në Tiranës për Baskën Erbeu dhe këta vjen i lart Kosimi Baka brenda zonës. Morina nuk ka arritur ta kontrollojë siç duhet, ka larguar mjaftin dhe Erand Hoxha. Gentian Muça. Topi lëndë Bulku. Ndikumana me dy lojtarëve mbet topin e ka marrë Bledar Hodo. Mbajnë Krasniqi, e u mbet e ka marrë Javier Selemani, Ndikumana provon goditjen, pret Rizvani. Më njëherë jep shkëndija e para skuadra e Tiranës. Mante Selemani Ndikumanës. Edhe në tjetër kjo goditje time të majtën. Është tash autori i dy golave, Selemani Ndikumana. Në sfidën kundër Skënderbeut, para dy javësh, ja do të thënë tre javë të fundit Tirana ka marrë dy humbje. Në derbi dhe në kupë të sjellën e fundit provon këtu Bakaj. Tepër shpejt në krahun e majtë në zonën Shërben brenda zonës Ndikumana ka këtë mundësi. E humbet më pas si largohet ai top Selemani Ndikumanës.
Ka qenë ndryrje sakte numrit 5 Rustem Hoxha. Shkojnë çfarë pasimi ka marrë nga Bakaj Silemani Nikumana. Kërkon që ta zgjidhë ti në këto minuta të para ndeshjes së skuadrës Tiranës, sepse në çdo minutë që kalon ka vështirën e rëndon akoma edhe më tepër terrenin e Qemal Stafës. Sigurisht është në ditët e tia më të këqija, por shpresojmë që ndoshta vit i ri mund ta gjejmë me një tjetër tapet këtë stadion. Ka probleme për Bruno Ditën. Është goditur pikërisht me top në vendin ku çdo lojtar do të kërkonte të evitonte që të merrte një goditje. Është ndërprer i Castelloja për të ardhur në ndihmë mes ushorit të skuadrës së Teutës Bruno Dita në një tjetër. Kjo se kjo ka marrë goditje. Autori një goli vërtet nga bukur Bruno Dita në korçë në atë humbje të Teutës 3-2 për Baskë në Beut. Ishte pikërisht Bruno Dita që realizoi golin e dytë për Dursakët. Topitaku do të kishte marrë vesh me Bakajin. Vetëm rivoni fundore për Rizvanin. Qetësi portieri i Teutës Vedjani Zvani 0-0 sfida. Topi i larguar përpara nga Eran Doçës. Ka një godas me Kok Juseni, largon Gentian Muça. Karaveci. Topi në tek Hyshmeri. Bulku e dërgon ato për para. Arrin ndërrymi afir pikërisht Rustem Hoxha. Provon avancën skuadra e Teutës. Nuk ja del dot Hoxhallari. Ka marrë to me afir Erando Karamesi mund provojë të avancojë përpara. Edhe në krahun e djath. Hyshmeri e ka kthyer prapa. Pashaj. Me të Karabeci. Si më shmerit i lartë brenda zonës me kontë ndërin më jafmirë Rustem Hoxha. Te marrin këto minutarët e Teutës. Ta që ndoshta bjen pak më i qetë në këtë ndeshje dhe për shkak se dy rivalit e saj në luftën për mbijetesë gjatë ditës djeshme Apolonia dhe Elbasani janë mundur që dyja Apolonia në Fier 0-2 kundër Laçit, ndërkohë që Elbasani është mundur në Elbasan Arena 0-1 kundër Partizanit. Kështu që Teuta do të vijojë të mbetet në kuadrin e 16 pikëve dhe nëse do të mbas, do plus 7 nga vendi i parafundit. Dhe këtu për Krasniqit, Dita. Dhe Krasniqit sërish të kë Bruno Dita. Kapsirën Krasniqit topi në kranë dhe djate kanë Sinika. Dhe të bajnë vetë anë Sinika i lartë kostimi brenda zonës. Topi gada një shtyrë sundore, do të kemi rivënje me këmë për Stevi Frashrin. Skuadrës Tiranës, si është një nga më të mirët e kampionatit shqiptar, Stevi Frashri. Bakaj. Këto përpara kërkohet Morina. Shndalur, gjithsesi i këmbull sërish Bakaj. Tjetër ndërhyrje nga ana e numrit 5 Rustem Hoxha, këtë ka qenë pa rregull sipas ushtarit. Do të kemi goditë të dërimi. Është ndërhyrja e Rustem Hoxhës ndaj Morinës, sepse ka rinisur loja provon Bakaj. Kalari i lart kostimit i brenda zonës me kokë Hyshmeri prapë tek taku. Pashaj. Simi Pashajt, brenda zonës Nikumana, nuk ka rinë dhe përfitoj. Ndërri Hoxhallari, të është një nga tre ishtë të tajtë e Tiranës të të ndeshë Hoxhallari. Dytë tjerën të kë Teuta janë Kotobeli, po ashtu dhe Peposhi. Gjatë sezonë kaluar ka qenë pjesë të Tiranës. Në të përbara të bëri fort, arrin të kontrolloj Bledjani Zvani. Me njerën shkelmon përbara. Anci Nika. Ron
kranë, ta mësoj vetë kranë e majtë, anë si një ka topi lëmë prapa. Peposhi. Sërish Nika. Hoxhallari. Findeti. Lion ta mbaj topin, më pas krosimin brenda zonës, topi unë të largohet me kokë. E marrin mbarë plot, por e dorëzojnë më një herë. Ka arritur ta rikuperoj Bledar Hodo. Eran Doxha. Vinde kë Krasniqi, përvon të avancoj ka shqecimin e bakat, Krasniqi është ndalur, ka faul, goditë të dënimin që i përket skuadrës e Teutës. Është ndalur në mënyrë të par regull të Besnik Krasniqi. Shka gati për të kryer këtë goditje dënimi për antopit Ansi Nika, por dhe Besnik Krasniqi. Se shfarë do të jetë kjo mundësi për skuadrën e Teutës. Ty lojtarët më në mbrojtës Morina Ndikumana. Përshimi Ansi Nika si lartë brenda zonës. Largon me kokë shtatarët i Gëntian Muqa. Pas Ndikumana është i vetëm për para. Arrin të mbrojnë një afirë domi në prave të kë Mari Morina. Dhe kohet në thëllësi Bakaj. Mirë numri 15, Kotobelli. Rivënja ansore që përket skuadrës Tiranës. Bakaj, Morina. Topi lënë tek Pashaj, që sot luan rolin e mbrojtësit të krahut djathtë. Për shkak të mungesës Kërçikut. Mungon Kërçiku, mungon gjithashtu dhe Debatik Curri. Topi Karabesit në kranë dhe majtë, ke Liz Bakaj. Partime një Krasniqi, gjithim Bakaj, kërkon hapsirën, provon Godas. Gjesh kuadrati dhe jo, tentative Liz Bakaj. Pikë është lojtari që në fazën e parë, në Niko Dovana i dhëron të fitoren në Tiranës. Për balë Teutës 0-1, me golin e ti në minutën e 75. Në gjithë këtë erë nuk ka arritur do të që të koordinohet si shduhet. E Liz Bakaj. Rivënje fundore për Bedian Izvanin. Bulku, vështirësia ka kthyer prapa topin tek Stivi Frashëri. Jon ta mbaj topin portieri i Tiranës, rrezikon në sinë pasi largon, por jo sakt. Ndryn Bledan Hodo. Topi i përpara largohet me një nga Gentian Muça pas Sulemanit Ndikumana. Dhe për shpejt ai provon të avancojë, gjithë Sulemanit Ndikumana në zonës, kalon portierin godet dhe largohet ai top. Pikërisht tek sa po i drejtoi rrjetës. Nuk ka arritur të gjejë golin avantazhi skuadra e Tiranës. Sulemani Ndikumana eviton dhe portierin, por nuk ishte nuk arritur Eran Doxhën që vrapoi dhe evitoi golin tek porta e tij. Rasti parë i rrezikshëm i Bardhë Bluve. Do të kemi këtë goditje nga këndi. Kursoi Kalari. Topi i përta zonës, ka një devijim. Pas është Ansi Nika që e shoqëron të vijë zgjidhjes fundore. Për një rivënje me këmbër në portierin Izvani. Mësi e artë ajo e Tiranës. Pak qasë në parë për gjetur gol në avantajit me antë të Sulemani Ndikumanës. Topi u largua të kësa po e drejtoj rjetës nga ana i qëndër mbrojtësit Eran Hoxha. Këtë i parë dhe për trarerin ku Gashmagani. Mbyllë pikërisht fazën e dytë sot. Kemi këtë goditje dënimi në favor të skuadrës Teutës. Topi prapa dhe Eran Hoxha. Që shpëtoj portën e ndi, pak qasë o parë dhe këtu e mban topi në Ansi Nika, vjen devimi Mare Morino, zotë kemi të bëjmë me rivën e nësore. Teksa bëhet gati për zëvëndësimin e parë skuadrë e Teutës, do të kemi zëvëndësimin e parë, bëhet gati ty në fush Julian Ahmataj. Preci më të shumë se kush do tjetë, a i do të lërë fush në lojës, teksa provëm kërësimin nuk Krasniqi. Topi është dërprer, godita parë nga këndi i përket skuadrës e Teutës.
nga këmbi, afrohet pikërisht numri 7, Ansi Nika. Lunë në topi ti, në rrimë e kokë bulku, në pasë Mario Molina. Kraun e djatë pasimi sakte kë, Sile Mani Ndikumana, që përdojnë dhe avancojnë me shpeci, ka dhe shqecimin e në gjallari, vjonë në mbajnë Tomi Ndikumana, më pasë largonë këtë dobeli, do të kemi një rrimën e ansore për këtë skuadrës e Tiranës, e kryen me shpeci Renato Ishmeri. Karabeci, topi në dhe Kalari, Pashaj. Këtëpi sërishë në kranë dhe djati ka Renato Ishmeri. Nërkohet taku. Këtë ka rindo do të gjitha marë topin. Me sugjori barë dhe blume. Ta në tifozë dhe Tiranës, si shtash të rikëtyre në Gjemal Safa, pas 112 ditësh. Që pas atyre në gjareve në Shkodër, në shëmbëllësia Tirana. Për 15 javë të ndaloshin tifozët e Bardhë Blume, 8 javë i kaluan, nëse 7 u konvertuan me gjobë, duke bërë që të rikrenë tifozët e kësa këtu përëvon në topë të rritim të Hysenit, ka nërguar një apmirë Gentian Muqa në ribënë e nësore i përket të utës, Dita. Në të mbaj topin, prapë të kanë si Nika. Pjesnik Krasnici, para të rritë Claudio Seni, dorin sakt me kokë Gentian Muqa. Më pas ju Shmeri. Top tebri, fornë për para, ka dalë jashtë vjetë sansorën, dhe të kemi të bëjmë me ribënë me duar. Por mirë Tirane, ka pasur dhe një rast rrezikshëm. To që Teuta, është ashtë pas pak, do të bëhet gati për zëvëndësimin e parë. Fushë në lojës, do të jetë numëri 29, Juliana Mataj. Kjo është moment në zëvëndësimit, shumë kërës do të largohet me sushori Bledar Hondo. Kërkot pikërisht numri 30, Bledar Hondo, në vëndën e ti do tjetë Julian Ahmataj. Shtëme ka pasur probleme për Bledar Hondo, në fakt ka qenë ndryshim për para fillimit të kësaj sfide, kisë si ka provuar Kitanis ka mirë në parë, por paja dalë që ta bjoj do të sepse largot në këto qaste për të bërë vëndë numrit 29, Julian Ahmataj. Kështë zëvëndësimi parë, në skuadrës Teutës sigurisht i detyrueshëm. Karabeci. Ndikumana. Topi në prave dhe Karabeci me njërë shpustojt lojën e kranë në majë dhe Kalari. Shërbet Mario Molina. Njërë në zonës. Njërë në majë topin. Shërbet dhe Gbakaj. Goditja ti, Pret Rizvani. Më pas tërgojt e top. Qëndronë për para skuadra Tiranës. Mantë të Mario Molinës. Përvon vetë Molina me djetën e një kërëtësisht gabuar. Do të kemi vetëm rivën e fundore, shkoni një tjetër, pasimin e sakt Morinus të Gbakaj, do tjetë e kisë fundi vetë majtë në ndalë organa, por tjetë Bedjani Zvani. E pasë topi nërguar nga Eran Dogja. Parin të mbrojt dhe i të qaste mjafmirë shkuadre të utës. Tjetër topi marrë nga Bakaj, Gabon, pasimin e ti, e më pas shkakton një faul, i dyti në këndeshje. Faul për Elis Bakajn, edhe i dyti për në temër ndaj Besnik Krasnikit. Do të tisloja me këtë goditë dënimi nga këmbët e Rustem Mojës. Topi në kraunë e majnë dhe Koto Belli, Bugjallari. Në kanal në majtë, Koto Belli. Në gullë të uta për qëndruar për para, më në pasë i është marë topi. Karabeci këtë prama dhe kë portiri Frashri, që i largon me njerë me këmë për para, në ndërtim të Ndikumanës, është ndalë në loja. Faul i Sinemani Ndikumanës, në dëmë të numër të 5, Rustem Hoxha. Ahmataj, Gabon pasimin e ti. Taku. Bakaj, pasimin e Karabeci. Top
Shkurtimi lën majtë taku. Përsimi lart I takut brenda zonës Morina nuk ka arritur ta kontrolloj topin. Për më të vërtetë godas Mario Morina. Edhe vetë kursimi takut mjaft I mirë. Nëse si ka pasur pa mundur që ta mbri Mario Morina. Pishmeri Pashaj Taku Pasimi shpete Karabeci Provon da onësojnë vete Rando Karabeci më pas Morina Në ndiku manën Një dhe Karabeci më shtetit Tiranës Për tanë përvara Arrinë fitoj një godit të dënimi Godit të dënimi Në favor të bardë bluve Distancës të largët Edhe një të faundi Në dhëmë të Rando Karabecit Shumë se kur të provoj, Ervin Bulku, por dhe Reinaldo Kanari, pranë topit. Në të më gjithë pikër ishtë numri 8, Ervin Bulku. Nëse do një goditit fort, potente me tjathën e njës, shumë nëse do tjetë dhe sakte. Se të Bulku, provon Godas, jashtë kuadratit. E rrezikshme, potente ashtu si shtash, e djatha e Bulku, por nuk ishte saktësinë e dur. Edhe herë tjetër. I shkenduar nga Rizvanit. Njerë për para Ervin Bulku, topi në kraun e majnë e Gbakaj. Në këtë të brënda zonës që tjetë njës Bakaj, prodhën da këthej, por le duar të Rizvanit. Disa minuta është parit këmbull Tirana në kërkim golit avantajit. Tjetër topi umur nga rëtajtë të udhës, taku. Për të karizimit tim, bëjën nga pje Bruno Dita. Hujalari. Dhe që për herë të fundit, Në këtë stadium në Qemen Stafa, skuadra e Teutës ka fituar në 21 shtator të 2011, 0-1 me golin e Markovic. Por do të thënë që edhe gjithë sezonin kaluar, Teuta ku Qemen Stafa mori në barazim të rëndësishëm 0-0 pa gola. To për para, se ishte kërkim të ndikë kumanës. Krastici Rustem Moxha Zikon dhe si kërkon pasim në kraun e Djatek Peposhi nuk është I sakt është marrë topi nga Elis Bakajt Taku Pirë, këpërruar një fin nga nëtarët e Teutës, kërkot për para I pasim, të kanë si Nika që kanë ndryshuar kraun me Peposhin, është për Nika në të majtë, Peposhin në djathë. Mane Morina, pasimin dhe Gjelis Baka I brenda zonës, tupi në qëndër, mjën nga pëmir Rustem Moxha. Eksa ka një top debiuar, do të kemi goditje nga këndi. Sërri që përket bardë mbluve. E në tjetër pasimi Bakaj dhe topi I larguar në qëste e fundit. Parë në presidentin Tiranës, sotin Refika Nili, usimi lartë, topi larguar në pas Karabeci, provon Godas, debiut e top me kokë, Karabeci dërgon tek Bakaj, vërda zonës Godet, tjetër topi debiuar, tërë nga anë në numërët 5, Rustem Moxha. Tjetër godinit nga këndi, I vjen rotull golit avantajit skuadrë Tiranës. E në tjetër e lëvizje Elis Bakajt.
pas topi devijuar në shpirtin e Rustem Hoxhës për të përfunduar në goditje nga këndi. Karabeci. Vjen me shpejtësi Bakaj, provon sërish djathtën e tij. Dhe skuadradit. Elis Bakaj. Dy tentativa. Elis Bakaj, njëra devijon nga Rustem Hoxha, tjetra përfundoi jashtë. Mario Molina, topi rikuperuar nga ana e lojtarëve të Tiranës, Lidhim Molina në zonën, topi lënë mbi Kalari, e kap Sina i krosimi i lart. Tek shtylla e dytë shohim do të kemi goditë nga këndi sepse ka pasur një ndërim nga ana e këtu të Bellit. Prekja më herë fundit e numrit 15 Koto Belli nga këndi është mbrojtës i Kraft Mind, Kalari e gjithë të krosojt e këzona. Topi ullet, të argot me njerë. Kentian Muqa ka rritë të marë top nikës, o pas taku e ka këthyë prapa. Shpjeri për të Kervin Bulku, që e këtë në komë prave dhe për të një Stimi Frashri. Kështë pas pak do të bëdë skuadra nga Tiranës, gati për një zëvendësim. Peposhi. Lëviz mja fjera e shmang Kalari, gjithim e poshi, për mund avancojnë, dalet ka fal, do ditë të dënimi në favor të skuadrës dhe utës. Fituar nga Ardit Peposhi, ishtë të tari Bardë Bluve. Isin të me shpeci loja, sërish Peposhi në kraun e djath. Karinjë që do të që të avancojnë, Mjot Karabeci, po pas Mario Morina. Të avancoj, Mare Morina është ndajnë rrë ka falë dhe mi ka dalë dhe Kagere të kë skuadrën e Tiranës. Të prave dhe këportiri Stili Frashri. Mbi do të kontrolojë top në kranë e djathë Ardit Peposhi. Kemi të bëjmë e rivënja sore, të shmë që i përket Bardë Bluve. Bakaj. Këto për para, të sakë të nga marrë dita, më pasë u gjallari. Krasnici. Kombinon me Peposhin, që ti Krasnici, më pasë se në tjetër Peposhi. Ishtë stënë dy lojtarët e të utës në kravën e djathaj, top, tek besni Krasnici, që kërësimi lartë për në zonës i rezikshëm. Ka një faul i përket Bardë Bluve. Ndërko që do t'jithë në fushë në lojën dhe numri 23 Argen Malaj do t'largohet Ervin Bulku. Në fushë në lojën se Ervin Bulku. Do të lënë shuhit të kapiterit në vëndër e ti është Argen Malaj. Kështë në të momentin pak qasë të më parë falë janë si Nikës. Për rivene asori përket lëtarëve të Teutës. Vytu për pare Krasnici, tek Peposhi. E
Dhe vjen falli në dëm të Ardit Peposhit. Shërvin Burku është larguar për shkak të ndëmtimi. Kërësimi brenda zonës, tupi Rimu ishtë arguar me kohë nga në Gentian Muqës, kundërsu një barë e bluve, këtupi Karabezit, njafti shpete, kë Sulemani Dikumana, Merkeqe, e mbështet dhe Elis Bakaj, gjithë një Bakaj, pasimin e këmarë Morina brenda zonës, Morina godet, pret Rizvani, po pas këtë tentativ, jashtë kuadratit, sërish prangonit avantajit, skuadra Tiranës, në tentativën e parë, undalë Mane Morina nga në portinit Rizvani, Shikoni këtu, e më pas goditje e Rando Karabezi tjetër mundësi për barë dhe blutë. Në kranë e majtë, këmë ngullë Bakaj. A indë përtojmë rapim për në zonës, Bakaj ka pësirë, më provojnë këndas, Bakaj, Pret Rizvani, i paka lueshëm dhejtë të qaste e portirit e Udës, Bledjan Rizvani. Disa mundësi shënimi për skuadreve Tiranës, por asë njërë e bretyre nuk arritë do të konfrontizohet me gol. Sërish të Dikumana, është i lirë, Bakaj, është shërbyrë, përmën godas me njërë, jashtë kuadratit, këte Elis Bakaj. Shikoni edhe shërbyrë, një afin nga në Sulemani Dikumanës, godet dhe në brënda zonës, por në mënyrë krejtësisht gabuar. Elis Bakaj. Arrit kryoj pa fund në rast e shkuadrë Tiranës, por e nëpësishme është që të arrit të konkretizoj me gol. Këpi Bakajt i gamuar, se rrishojmë një ditë të tentatimën e Elis Bakajt të erë të ndalur nga në bërdirë të Isvani, të ngulli së rrishë barë dhe blot, Malaj, pasimin e qëtër zonës, largo dhe i tom nga në këtë bëndit, jonë këngullje barë dhe mluve. Kalari, i lartë të simi, në kraun tjetër përfundon e i tomë të kë Renato Shmeri. Përsimi Shmeri të ullit, të vijuar topi për i rikëtet, së rrështë e kumën dhe mesushori dhe bardë dhe mluve, e kapsirë në Shmeri i brënda zonës, godet dhe vetëm rjetë e jashme. Vetëm rjetë e jashme për Renato Shmeri. Shkonjë në dhe brënda zonës me të majtën e ti, të arrinë duhet kjeti sakt. Topi Pashajt prapa rëzikshëm, Kalari e ndërgon të kë Stivi Frashri. Shumë i rrituar dhe treneri Bane Bluve Gugash Magani pikisht në ato top rëzikshëm të Antonio Pashajt. Topi Besti Krasnichit për para, ndërën me Kok Pashaj. Përshë ka pasë në ndryshim taktik të këbarë dhe blot me lërgimin e rëvim bulkot, së Pashaj është në qëtër në mërëdjës të kësashëm, dhe këtë goditje, devion Stivi Frashri. Goditje nga këndi. Moment të rëzikshëm tentativa o gjallari dhe më pasë reagimi mjafti miri. E që në këtë bendë më sakta që ka përëvorën e të majtën. Ka qitu përgatiju për tjerën Stivi Frashri. Në godinë nga këndi. Në lartë topi. Me Koko Gjallari nuk arrindo të godas një shduhe. Dërin në Gentian Muqa. Po pas provon e rando. Gjatomi mbetet aty. Këtë tentativ. Sërish dëvimi Stivi Frashrit. Tjetër mundësi për skuadrën e Udës. Për gjetur golin e avantajit. Terisht e o Gjallari e që rizikoj. Por edhe një tjetër. Arrit të devijoj të domin mbi portën e ti, Stivi Frashri, në vetëm pak sekonda, dy në rrëri vendimtare të përtirit të bardë dhe mlume. Sa të njëkim në godinë nga këndi, kërësi një asin një kësi ullet. Topi nërguar. Paket e këtë ku mana, mirë këpasim për para, kërkohet Mani Morina për është në avantaj. Foto bedhe i në pasi Rizvani, nërgon topin. Nërgjit për Nikës, ka devjuar Kalari.
është pra me largimin nga qendra e mbrojtjes për zëvendësimin Bulku Malaj, Pashani është në qendër të mbrojtjes, tak në rolin e mbrojtës të krahut djathtë dhe Malaj pozicionohet për para mbrojtjes bashku me Karabecin e kësa shumë dhe tentativ tjetër dëvimi Stevi Frashlit për intradimi a për skuadrat e Udës tjetër mundësi e këtere Kotobelit edhe për pak sa nuk u ndalë topin rjet e Devi Joj mjaft mirë në Frashri si më të është dërprer tre mundësi mjaft mirë në shënimi për skuadrat e Udës vërtet mjaft mjaft e bukur sita që vajstava përdojnë së rishbar dhe blut në top të Grenadu Shmeri Kon kombinoj me Mario Morinën, më është ndalur. Teuta nuk me ndonë vetëm të mbrojt. Por sigurisht që me ndonë edhe të angacimoj Tiranë me ato tre raste, tre pritje të portierit Stevi Frashri. Mario Molina, brënda zonës, ka këtë mundësi, shërben dhe këbakaj, dhe 1-0! Arin të realizojnë më në fund Tirana, Elis Bakaj, pas shumë e shumë këmbunjeve, më në fund një ngoli, barë dhe bluve, pasimi sakti Mario Molina, zë më pas Bakaj, që e ka quar top një rjetë, është sërisha i që nëshkon në skuadrët e Udës, një sojtë që në Niko Dovana, Arin të shënoj, Elis Bakaj, Kjo është goli që shkliron është më nga angti barë dhe blot. Shkoni një tjetër. Kusimi unë dhe Morinus brënda zonës dhe baka këtere ka pasur 8-8 për të quar topi rjetë. Kur se si nuk mund të abonde nga i pozicion. Numri 19 i barë dhe blove. Elis Bakaj. Në cilë të të njënë goli në 7 në këtë sezon. Nuk e qënë dhe goli ashnuës si 2.000 në kamenatit tonë. Do të njësim topin nga qëndra të shmojnë dajtë dhe unës për të dytë në sepse njerë njësim për të edhe në startin se në sfide të shmë pas këti golit pësuar Festa nga qëndra e tifoz dhe barë dhe blu që më në fund pas 112 dit është më në fund direkte të brorasin në stadiumën e të në qëmën stafa Elis Bakaj pra në minutën e 34 sa në kemi në këtë godit e dënimi Morina simi ti e ullet për vëtëmër dhe i gabuar Mika përvon në kraun djath simi ishti ullet topi larguar o pas kë mundësi Juseni Godep Vjen goli barazimit, arrin të barazoj të uta me ante numërit 19, Claudio Juseni. Vjen me njerë kundër përgjegja e skuadrës dursake. Vetëm pak qaste ka zjatur Festa dhe goli avantajë për Tirani, sepse Claudio Juseni ka përfituar nga këtë mundësi vetëm përballë Frashit, Godet për të realizuar sërish. Pas goli që shënoj në korsh për basë këndërbelu, shënoj në i tjetër Claudio Juseni, së në mësë i ri premtuës si skuadrës e të Udës. Tirana 1, Peuta 1, gjithka dhjën tjetër në Baraspesh, është goli që rikëtheu Baraspeshën i Claudio Jusenit. Reagirën e Tiranës pas këti goli barazimi i këtovi Bakajt Rinë nga firën e Rando Gja më pas Nika Karabeci Kontronome që ci dhe Djarit Zvani Tirana 1 dhe Uta 1 Treneri Dursakve Gentian Begeja Dukime knaqër me provën e skuadrës ti Pak të ndejnë të qaste sepse Teuta ja doni mja firën e pëse undërshkua Me golën e baka në reagojt Nuk e barazuar rezultatit në antë Claudio Jusenit Dukime
Gjallari. Pata nga distanza, provon të goditje, jashtë kuadratit. Tentativa e Juliana Madaj. I afrohet shumë për angolit avantajt të Uta. Pikrish me një ish në tartë të bardë mluve, Juliana Pataj. Livënë këndore për Stipi Frashëri. Edhe tjetër tentativa e... Ahmad është shumë rrezikshme. Provon Tirana ka di ataku do vinë tek Selimani Nikumana. Provon Godas, qëndrone tentativa e Selimani Nikumanës. Ka rritur ndaj pa probleme topin Bledjani Zvani. Të uta këtër në kraun e majt Toto Belli, lakë krosimit ti Brynë Kalari Pas gollit shënuar shpana e Tiranës Këtë në salaste shumë në të udo së të këtë në mund dalë kërbarë më antë Sile Mani Nikumanës Këtë më në Genis Baka, i shërbet Morina brenda zonës Gjithë një Morina këtë këthes të tijen Këtë vjuar pas kontroluar topi nga ara Toto Belli mundësi për Tiranën Simi nga krau i djath topi kontroluar nga Bledjani Zvani vetëm 2 minuta zjati avantajji e Bardhe Mlodhe pas goli dhe Bakat sepse parazoj Klaundi Hysleni Besnik Rasnici me kokë Dorit Kalari pas Sahmataj Dita Topi e kraun e majt. Këtë të mbajt për poshi, kërësimi i mërëta zonës, kontrolon Stipi Frashëri. Rustem Moxha. Top për para Juseni vjen dhe Bruno Dita Në karinë dhe marë ndërin dhe Manaj Këtë këtë i për para Shtë i ka muar Në ka marë Ahmataj Kënë shrybej për para në kanë si njika Nuk është i sakte dope kontra lënë në portieri Stipi Frashëri Kushmeri Ron Tirana sërish në kraun e djatë mantë të Renato Shmerit. Topi e lën prapa. Karabeci kërkon hapsirë për goditur nuk gjendot shërbën dhe Gelis Bakaj. Gjithi Bakaj përvon me djatën e ti, Devjor Izvani. Prem, Gelis Bakaj me djatën për super ka qenë agjimi Bledjani Izvanit. Shfar pritje. Godet njafmi në Lis Bakaj Top që për drejtoj rrjetës për futurimi Bledjani Zvani ka mërë që i top përfundoj Në godinë ka këtë në favor të barë dhe bluve Vekërësimi unë e brënda zonës Dikumana këtesa ti me të majten Nuk ka qene sakt Kjash kuadratit vërtet njaf Njaf të bukë këpjes e par me Shumë raste Vërtet për barë dhe bluve Për dhe të uka nuk ka qenduar prapa Ese si kemë pasur në 2 golla Edhe në tjetër, super pritja e Bledjani Zvanit. Bakaj, shërben nga pyrre kë Mare Morina Morgien, dërri e këmën e sakte Rustem Moxhës. Kalari, topinën dhe kë Karabeci, I mbërna zonës për këtu, arrim të kontrolloj topin Bledjani Zvani
Bëhet përpara nga Fil Bakaj, shlart flamuri gjyqtar ndërsor. Ka një pozicion pa rregull për Elis Bakaj. Autori në golin që i dha avantazhin skuadrës së Tiranës. Erë shohim në këtë momentin. Tiranë së shmeri topi në ndek kësini marë një kumana shërbet në finalis Baka i kapsin në të kraunë në majtë provon të shmëtoj Baka i njërën zonës i finalis Baka i këmbun e kapsin në më provon të das Baka i kja shkuadrati së nish shumë topa të luat nërësot të kraunë në majtë e finalis Baka i të shmangë dhe mirë Krasniqin më pas ka në të disakë me të djathën e ti. Duket ka probleme për Eran Noçën që në mbrojtjen e skuadrës së Teutës. Nuk do të ishte loja, do të jepet ndihma e parë. Edhe në rasti Elis Bakajt kishte të gjitha hapësirën e mundshme, por nuk ka arritur dot të godasë siç duhet. Qaste i kështë një nivën e fundore nga klubën të portilit Bledjani Zvani. Bakaj shërbem për para mërdyre Mario Molina më zdyre darë dhe nuk arritë të kaloj të ndërprerë Besnik Krasniqi duke larguar topin. Shpeci, do të kemi 2 minuta shtesë në fundin e kësaj pjesë të parë. Pikërisht. Ka nisur pra këto 2 minuta. Sa është ende jashtë vjen vizuar se Rustem Moxha. Në pritin që tërkte zërish. Provojnë barë dhe blodu, Shmeri e kam sirën. Gjithje Renato Shmeri, vion në majtë topin. Morina, kërkon të avancojë dhe ka penalti. Ka penalti në favor të mbarë në Lube. Pikërisht në fundin e kësaj pjesë të parë. Kryqëtari Emilio Silva kërkon 19 metrash në favor të mbarë në Lube. Shikoni pasimin e Shmerit dhe Kmare Morina. Prampi Krasniqi. Për kryqëtari ka pasur 19 metrash. Dhe në tjetër nga pika e barë do tjetë vetë numri 10 Mario Morina, e që do të provoj të këthej në gotë 11 metrës për balë Bledjani Zvan niset Mario Morina godet 2-1 rikëthej të avantaj shkuadrë Tiranës falgolit të Mario Morinës teksa shtërguar Rustem Moxha i dëmtuar, nuk e këtë të mbanë përdhjuar në tej sfidën bëndën e tjezë Gjevdet Shabani. Tirana në këtë e në avantajt me këtë 11 metrës të këthyrë në gol nga ana e Mario Morinës, pikërish në fundin e kësaj pjesët parë. Në shkojnë me shumë të në dhomët e shveshës me avantajin. Tybi një bardë dhe blu të këma ganit. Këtë këtë për para, rëkrau në majtë, Peposhi.
duke parë një faul pa mërë të Teutës. Një nga rastet e fundit të kësaj pjesë të parë. Lartësimi e brenda zonës, gushton Frashëri. Po pas largohet topi, por je fundin pjesës së parë gjyqtari. Në 45 minuta të para në qendër shtapa, një pjesë e parë vërtet mjaft e bukur mes Tiranës dhe Teutës që në fund pa fitues Bardhë Bytë Maganit, që realizuan minutën 34 në anë të Bakajt. Pikërisht ai ishte ai që i dha gol avantazh, ndërkohë që Hyseni barazoi 1-1 vetëm 2 minuta më vonë për skuadrën e Teutës, ndërsa në çastet e fundit të pjesës së parë ishte pikërisht ai gol i Mari Morinës me 19 metra që riktheu sërish në avantazh skuadrën e Maganit. Mbyllën kështu pjesën e parë 2-1, do të kemi një pushim të shkurtër më pas rikthehemi sërish bashkë. Pikërisht numri 3 është larguar numri 24 Besnik Krasniqi. Është larguar Besnik Krasniqi, në vendin e tij është Elvis Premçi. I kryen do tre zëvendësime të skuadrës Teutës, teksa nis pjesa e dytë. Shqip se si do drejti ngjarje në këtë 45 minutës të dytë mes Tiranës dhe Teutës. Dhe pjesa e parë ka qenë vërtet mjaft e bukur me tre gola, por dhe me shumë rastet. Kërë si do të mund të arruaj këtë tre pikës dhe në fundin e sidës Tiranës, do të njëhitet në kuotën e 34 pikëve. Në kuotën e 35 pikë në valni, sepse 32 është aktualisht, asë marës të repikë dhe shumë në kuotën e 35 pikëve. Njësë si më parë në Bardhë Blu do të mendojnë që të arruajnë avantajën e kryuar të pjesën e parë, këtë e ishte golin e Bakajt në pas të Morinës. Hyshmeri e ka marë topin për një moment dhe poshë më pas se largonë mjaftë mirë. Pashaj, këtë gjë pjesës parë, pati një zëvendësim në radhën e skuadrës Tiranës, teksa u largua i dëmtuar Ervin Bulku. Provon Nika. Sipi i tij është i ulët. Ahmataj. Këtë është kërë në rolin një qëndër mërësit është Ahmataj. Qendra e mbrojtjes së Teutës tashmë është përbërë nga Ahmataj dhe Premçi, sepse Eran Noxha është pozicionuar në rolin e mbrojtës të krahut djathtë. Kudo që në fundin e pjesës dytë tek Teuta u largua i dëmtuar Rustem Noxha, vendin e tij e zuri Xhevdet Shabani. Zauruar dhe treja zëvëndësimet. Do të kemi të bëjmë të rëvëllim e duar në Kotobelli. Si prava dhe Premçi. Topi i lënë në kraun e djatë, ati ku ndodhët dhe Eran Noxha që pronë të avancoj vetë. Kërkohet Klaudio Hyseni. Këto pëti në kramën e djathë të kë Shabani. Në basin topi në tajnë të Teutës e ka marrë Tirana me antë Karabecit. Pishmeri. Në basin topi në ka marrë me afirë të Antë Sinika. Tërgona top në kramën e djathë të kë Xhevdet Shabani. Shansi Nika për mund të rrgohet të brënda zonës, kjo goditje, vjen goli barazimit! Arin të barazoj skuadrët e Udës, Bruno Dita! Tirana 2, Teuta 2, me njërë në finimin kësaj pjesë 2 të barazojnë Dursakët. Një pakujdesi dhe më përmëtimër një përgjumje në mbrëndër Tiranës, janë goli në barazimit. Shënon Bruno Dita. Dhe sot të këtë utën ka realizuar pikërsh 2 në tanë që shënoni në korsh në umbin 3-2, Dita dhe Hyseni shkoni me sandjet si ka arritur të realizoj Bruno Dita pas ti topit ullër të Ansi Nikës.
Tirana 2, Teuta 2. Shumë reagimin e skuadrës Maganit pas pësimit të këtij goli. Pa pritur këtë gol tek skuadra e Tiranës që kishte nisur lehtësim në këtë pjesë të dytë. Brenda zonës Diko Mara. Karnel Godas. Pas detyrohet largojnë topin në dalin e Teutës, kërkoi përpara Nika, por është në avantazh Gentian Muça. Ta kontrolloi ja fir topin. Premçi. Ka rindot që ta marrë. Topi dërguar Krabeci brenda zonës Diko Mara godet me portën e Rizvani, tentativa e Sinemani Diko Marës. Edhe një tjetër, ai pasimi i Krabecit i bakaj në fani, edhe më pas e goditje Diko Marës. Selizim për një goditë dënimin në favor të bardë bluve. Kemi dhe inflamur lartë, pozicioni pa regull për shkuadrë e Tiranës. Vetëm 4 minuta nga fillimi pjesës 2, ka arritur që të banazoj Bruno Dita. Karabeci. Topi lart i tij në drejtim të Bakajit. Largohet për një moment në kokë, më pas e ka marrë Selemani Diko Mara. Në krahun e majt. Gjithjen Diko Mara arrin të përdojnë brenda zonës i lart kryshimi. As pak i sakti Selemani Diko Mara. Topi ka përfunduar në rivën e ansore i përket skuadrës së Teutës. Bakaj, kraun e majt. Dhe Kalari e sërish e njës Bakaj një në zonës, nuk ka rindo të qaj. Sa ka ndarë rëndë, gjyqtari ka parë një faull të Elis Bakajt. Si të vërtet mjaft, mjaft e bukur kjo. 4 gola, Tirana dhe Teuta nga 2 për çdo skuadër. Nika. Ban topin Erjonu Gjallari. Simi ti dhe kë Bruno Dita hapi dojnë në kraun e djatë. Rando Hoxha ka hapsirë për kërësuar. Topin në Gjevdet Shabani. Po Gjallari qenë apsirën përgoditur, por spostojnë lojnë e kraun e majnë dhe Kotobelli. Kanë ti Kalari, gjithje Blerim Kotobelli e këthen ato, por në duar të portieri Stivi Frashëri. Një për para kërkohet Selimani Diko Mara me syrët arme. Shë ndalur dhe ka faull, do ditë dënimi. Tjetër loja nga ana e Gentian Muçës. Karabeci. Topi në krahun e djathtë kë ataku. Kishmeri. Morina. Topi devijuar përfundon në rivën e ansore që përket skuadrës së Tiranës. Kryen me shpejtësi duar Ishmeri. Taku. Pakaj prapa dhe Kerando Karabeci.
Argjend Malaj. Kërkon të kombinojë me Enis Bakajin, vjen ta ruaj topin Bakaj. E ka hapësirën, heziton Godas, shërben në kryshmeri brenda zonës. Në qenë hapësirën për goditur, shërben takun, similar të takut, kjo goditur me kokë prej Rizvani. Tre ka devijuar topin goditur nga këndi pas tentativës me kokë të Enis Bakajt. Bledjan Rizvani. Goditur nga këndi në famor të Bardhë Blume. Nga këmbi do të kërsoj Elis Bakaj. Gure të kërsimi ti, në këtë sërish të këmbët e Bakaj, që mund të provoj sërish, me të majtë këtë herë Bakaj, mi portën e Rizvanit. Shumë të tentativat, edhe një pjesë në partë Elis Bakaj, por rritën vetëm e njëra, rriti qëta gjente. Topi Oxhallarit. Tepër i fortë jashtë vijës fundore. Me këmbë Frashëri. Nuk arrin dot të largojë siç duhet topin, e ka marrë Peposhi. Provon të avancojë mbi ond Mjapir Karaveci. Topi në kanalin e ataku. I gomë për pare kërkon Silemani në kumane, në duenin e dime Premqin. Kërgonë më pas me këmë topin Rizvani. Topi Peposhit. Nika. Kërkon të avancoj gjithjan si Nika, provon Godas. Pret Stivi Frashëri. Ka rritur ndalë topin. Kërgjit i bajtë e bluve. Tjetë hapur sfida në barazim 2-2 dhe në të skuadrat provën të sulmojnë. Janë që të dyja në kërkim fitores. Mario Morina. Topi i gabuar i ti. E ka marrë Bruno Dita. Shërbet për para në kraun e djatë Gjevdet Shabani. Në të provojnë të avancoj në shqecimin e Kalarit. Gjithin Gjevdet Shabani. E ka pësirën, provojnë me të majtën e ti. Jeshtë kuadradit. Tentativa e Gjevdet Shabani. Afrojt shumë për angoni dhe mëntajit të Uta. Shkoni një gjithë një për një me Kalarin. Në në zonës Godet. Në është ta do të mund të njafton dhe indemi im. I Klaudi Hysenit për të quar atë top në rjetë. Ndi Kumana. Si me ti një kralë e majtë e këbakaj. Kërë sërish se Levani Kumana për mund të këtheja top është të vijuar në të kemi goditin nga këndi. Goditin nga këndi në favor të skuadrës Tiranës. Shkoj një rjetër. Të top të Ndiko Manës, ka kërkuar të këtheje për shëndalur. Një kërësivi i brënda zonës, të argon me Koko Gjallari. Më pas një shmeri, brënda marë për një amfjera top, Godet në shtyllë dhe pavësushme. Renato i shmeri, ka gjithë shtyllën e Rizvani dhe pa fat Tirana në këto qaste. Kraun të dhe mund provojnë në avancoj skuadrat e Udës. Topi gabuar i Peposhi gjithësësi, arrin të mbaj Nika. Kranë gjatë Shabani, e ka në dovin Mjahpirë të Gerando Oxha. Dhe një nësorë dhe jetjetë shtylla e goditur nga Renato Ishmeri. E shko shumë pra në golit 3 dhe golit avantajit për skuadrë e Tiranës. Të avancion Bardhë Blu, tashmë në kraun e djathë me antë takut. Hyshmeri. Karabeci. E kapë sire mund promojnë Godas. Karabeci shërben. Kur jo sakt. Kur jo sakt me kokë Gentian Mucha.
Sërish prapë për të marrë topin e Rando Karabeci. Taku. Hedin tjetër Renato Shmeri. Bakaj. Topi I Shmerit në krahun e djathtë është I lirë taku. Një krosim I brenda zonës. Kërkon me kokë Ahmataj. Pasi tjetër Luis Shmeri. Taku. Topi në tek Sulejmani Gumana provon ta mbrojë top. I vjen ndihmë dhe Mare Morina brenda zonës. Qili Morina godet që ndron tentativa tim dalin nga Rizvani. Teksa vjen që ndron në kontrollin e topit Bardhë Blut. Taku. Asimi dhe këmarë Morina është I parë regullë të pozicioni për sulmuesin e Tiranës. Që në lartë flamur I gjyshtarit dansor për të sianizuar një pozicion të parë regullë të Mario Morinës. Në këtu pikërisht është vija 16 metrave që ndimon në këto pamje për parë pozicionin më të avancuar të Mario Morinës. Gjevdet Shabani, këtu për para, Claudio Seni, ka rritë do të arruaj si shduhet. E ka marrë Bakaj, dërgon me njerë për para Bakaj në kërkim Morinës për mbëllë, nga Pirë Premqi. Kyshmeri. Topi lëmë dhe Karabeci. Në shkallë të Tiranës, kërë në majtë. Top dhe vijuar nga Ram Dodgers do të kemi të bëjmë me goditje nga këmbi. Edhe gjithë kjo është të përkjeva pak qasë e parë nga da Mario Morino së ndalë nga Rizvani. Kësa këto për në zonës Baka e këte në qëndër. Ka vetëm rimën e fundore. Ka e qenë e sakta jo tentative Antonio Pashajt. Pishmeri, shërbejnë për parë dhe këmarë e Morina brenda zonës. Ka këtë mundësi Morina e topi dhe të stiku Mana, pret Rizvani. Më pas vjen aksioni. Shëka karton të verë për simulim për Elis Bakajn. Karton I verë për simulim për jutajnë e Tiranës e dhe pritja Rizvani dhe më pas kjo është momenti kur Bakaj është rëzuar vend brenda zonës. Dhe gjyqtari Mirion Sino e ka ndërshkruar atë për simulim me karton të verdh. I pari lojtari ndërshkuar I kësaj sfide, pikërisht Elis Bakaj. Poshi, topi lënë dhe Koxha Lari, simre të majtë Nika, përëti me njerë taku, gjithim Nika, kërkon të krosoj, vini unë dhe to brëndë zonës, të largohet me njerë, marë pas ju shmeri, pas pak gati zëvëncimi, dyti Bardhë Blutëve, do tjetë numërin 24, Kagere. Ahmataj. Topi Peposhi për para. Rëndë të gjejmë, ja firë Hansi Nikët. Pra ti Gëntjan Muqa, Nika anu në zonës, provon të galoj, jardim nga firë, provon të godas Nika. Shumë njarë kuandravit. Tentativa anu në 7, Hansi Nika. Teksa, do të një dhe zëvën cimi, dyti Bardhë Blutëve, do të dërë fushënënoj Sulejmani Niku Mana. Në dëndin e ti është Medije Kagene, kështë zëvën cimi dyti Gugash Maganit. Me rështimin 4-3-3 me Bakaj Kagere dhe Morina në sulm
Magani, Pujallari, Ahmadaj, Asimi, Krane, Vajnek, Kotobeli, Gjënda mbajton me Kotobeli, postohet drejt qëndrës, Findeti, Asimi sakt në Krane, Vajnek, Ansi Nika, Krish Kotobeli, nuk ka rritur ta mbajë brenda vijave të top. Rivën e fundore që mbërket portierit të skuadrës Tiranës, Stipi Frashëri. Eran Hoxha. Kemi të bëjmë këtë rivënim e duar. Këta në tifozë Bardhë Blu të Tiranës që mbështesin skuadrën e tyre në kërkim të golit avantajit. Dalë mirë Tirana në kranë e majtë, kjo avancimi Shmeri, topi brenda zonës, kontrolon Rizvani. I ka heqë një mundësim një afirë Mare Vorinës. Teksa kranë tjetë mund përdojnë të avancojnë lëtarët e të undës mantë, Ardit Peposhit. Se ka ka buar pasimin e ti teknika, një vërë nësori përket Tiranës. Pasimi në të majtë kë Hyshmeri. Kokësit dhe brënda zonës, gjithirë Renato Ishmeri me këmë largonë Rizvani. Tjetë mundësi për Bardhë Blut. O pastu, ka i faun. Goditë të njimin, favor të Tiranës. Ndërrynë ka buare nëmë 2, Erjonu Gjallari. Ndërrynë u Gjallarit. Dënimi nga distancë e largë dhe cila është marë përsipë nëse nuk nga nga Elis Bakajt. Është i vetën për antovit Elis Bakaj. Do t'ila i gjithë dhe provoj për gjithër rjetën e Bledjan Rizvanit. Shka gati vritët vetën vërshëllima e gjushtar një milion silo. Në që Bakajt provoj. Nisa të lisë Bakaj me djathën e ti, mi portën e Rizvanit. Edhe i din tentativa e lisë Bakajt. Eran Hoxha. Në djatë kërkohet Bruno Dita. Kemi një rëvene asori përket Tiranës. Tjetër topi umë nga Bardhë Blut. Man topi në Ansi Nika. Ka rritë të avancoj, me jetë ka një faul. Goditë të nimi. Kërë ndërrinë ka buare Mari Morinës. Hunxalari. Simi në kranë me Majdek, Kotobeli, Nika. Në majtë dominansi Nika në kranë me Majdek, provënë kërësoj, ka i devim, dajnë e taku, do të kemi godinë nga këndi. Në favor të skuadrës Teutës. Do të krosoj Ansi Nika. Similarti Nikës në qëndër zonës, kjo godinë me kokë pret Frashëri. E pa besu është në qëfar mundësie. Ka godinë me kokë Elvis Premqi. Në qëndër zonës ka pritur nga finë Stipi Frashëri.
goditja dytë rradhës nga këndi për Teutën. Vini unë të kërësimi i largon me kokë Agere, dhe pas të topi marrë nga Mario Morina, më provoj këllimësur në skuadra Tiranës. Të për shpet, Mario Morina, e në tjek dhe Bruno Dita, Kagere. Fijon të mbaj topin Kagere, ndërko që ka një faul. Të përpara, mjësi mirë të Kagere në kranë e djathë. Përshësimi ti krejtësisht i ka muar. Vetëm rivën e fundore për Bedjan Isvani. Kalën e minutat, Tirana 2, Teuta 2, gjithçka në baraspesh totale. Teksa bën gati dhe lëvizën e fundit, Gunga Shmangani, pas pak fushën në rëzë, vjen dhe Tomislav Bušić. Topi Galavezi për parë, në kranë me majtë. Asimin e qëndër Morina nuk arritë të dhivën, më pas Kagere! 3-2! Me dje Kagere në këtetë, në avantaj skuadra Tiranës. 3-2 në Kjeman Stafa, vjen goli i Bardhe Bluve. Tirana 3, Teuta 2, arritë të realizojnë me dje Kagere. Festa të vozve Bardhe Bluve në Kjeman Stafa pas këti goli. Pikërisht këtë gol vjen në momentin kur Magani vuaj gati të kryenë zëvendësimin e 13 fundit. Shkojnë të topi dhe vjuar nga pinë gana e Kagenes pas të krosimi të ullët Arjen Malajt. Me portën bosh nuk ishte si të gabon të Kagere, do të tërë fushën e lojës Mario Morina. Do të largohet numri 10 i Bardhe Bluve. Për të bërë mend pikërisht Tomislav Bušić. Largohet nga fushën e lojës Mario Morina, autori golit të dytë për Bardhe Bluve. Në vend të tij Tomislav Bušić. Në avantaj sërish Bardhe Bluve, të shpërë të shojmë se qëfarë do t'jetë në gjendje dhe Teuta, do të mund të reagojë për të tretën erë në këndeshje, dhe dy erë e ka dalë një apirë për të barazuar rezultatin, për të shojmë nëse do t'jetë dalë erë në tretë, me kokë Bušić, Ahmataj, topi në prave dhe kë Bedjan Isvani, Gjentjan Muqa, nuk karim do të largohet opë si shduhet me jetë. Njëftari ka ndërryrë sepse ka një falë në favor të Teutës. Nika. Pasimi lënë në qëndër të kë Premqi. Bruno Dita shvendos lojën në ekranin e majtë, aty ku ndodhet Kotobelli, arrin ta kontrolloj topin. Peposhi, prapa Oxhallari, i kon hapësirë për goditur, provon vetë majtën Oxhallari, vetëm rrjedhe jashtme. Gjithsesi ka pasur një vijim, do të kemi goditje nga këndi në favor të Teutës. Këtë kërësoj nga këndi, pikrish nëmër 2, Erjon Hoxhallari. Simi forti di për da zonës. Zona i top, për nuk arrindo të këtërullu asë nga rëtara që ishte në zonë. Qëta vjetë kërësimi lartë. Me kokë të rrën Kagere, më pas Kotobelli arrindo maj topin. Se shumë prava dhe kë portiri Rizvani. Thank you.
Premçi, Hoxhallari, pasimin e të majë dhe Knika. Usimi Nikës brenda zonës, drejtën e duar të portierit Stevie Frashëri, që arrin të kontrolloj topin. Dorin Kodobeli, Karaveci, Malaj, topin pra dhe Kalari, që dërgonë në Shveci, topin në ekran e Majdek, Hyshmeri. Një edhe një tjetër, Erando Karaveci, topin në ekran e Djath, aty këndo Taku, Bakaj. Bushic, topin prapa Bakaj. Mësimi i në kraun e djatë e këtaku. Mësimi taku t'i larë brënda zonës. Ka një në këtas me kokë Bushic. Por mërë dhe vertikale një faul. I përket të Hutës. Do ditje e dënimi më shpatin Dursake. Nika. Topi i Shabani të kraun e djaf, nuk ka rinot që të mbajt në loj. Do të kemi të rivrim e duar i përket Tiranës, kërët më shmeci. Topi i kraun e majnë dhe kë Hyshmeri. Pra në ti Premçi. Duon të mbajt topi në Hyshmeri, ka një faun me ti goditje e dënimi. Se shfarë në silë ke goditë të dënimin në favor të barë dhe bluve që janë kërkim golit 4 dhe këndoshta golit që do të mund të japë sigurin e manës 3 pikve se ka në tash 3-2 asë gjithë kështë e sigurt similar brënda zonës Gushtoni Zvani Gjushtar një ka falë, të përmarë nga Bushic. Pasim brenda zonës, drejtim ka Gerens, ka kontroluar Rizvani, të duan me njerë me duar për para, në ka Ardit Peposhi. Nika. Kondushoj loj në kraun e djathan, si Nika, në ka Shabani, o pas dhe Rand Hoxha. Sërish nga nga Gjevdet Shabani të kraun e djath Hoxhallari Për kund godas tuk e gjithë të apsiren Mështet dhe Shabani Më pas Peposhi Pasim në kraun e majnë dhe kanë si Nika Këtë e prava Kodobeli Për kund në krosoj Jeni lartë topi Kodobeli brënda zonës Me kok nuk arrinë të largohë si shduhet Kalari Topi e vjon tjeta ty Në rëmuj e ka marrë Në kjo goditje pret Stevie Frashëri Qfar rasti për të hudë Më rgjendur golin e barazimin Për aquar e 3-3 sfidën Në sapran ka goditur Claudio Hyseni, por tentativa ti ka qenë lehtë dhe kontrollueshme për portierin Stevie Frashëri që është zgjatur dhe ka mundur ta ndalë topin. Hoxhallari. Ta e dërgonë njërë në kranë dhe majtë dhe Kodobeli vjen devimi ka gjenë s'ka rivën jansore që i përket skuadrës të utës cilë është në kërkim të gorit të barazimin për të qua rësime në 3-3 Premçi pasimi në kranë e djatë Gerand Hoxha, Hoxhallari
Këtë drejtkrat ma e dhe bret gjithka mi atyr Kagere. Mund të mbajtovi mbrënda vjeve, nuk e del do të me dije Kagere, autorit golit 3 për Tiranë, golit avantajës për Bardë Bloç. Në futur në fushë lojës të pjesën e dytë në mëndën e Diku Manes. Arritur gjej rjetën me dije Kagere. Ahmataj. Hoxhallari. Tupi lërguar nga rrëzërët e Tiranës. Bushic. Pasimi kraun e majnë dhe ke njës Bakaj. Mundësim për Bardë Blot. Gjithi Bakaj në zonës të më karinë të kalende e Premgjët që e ka mbyllur mjaft mirë. Ahmataj. Vizim mirë Ahmatajt, gjyqtari lejon avantajin. Kishim pasur një faul, se i topit ishte humbur. Skuadrat e Udës. Nika. Pranti Kagere, to filon të Kotobelli. Në të kare vetë Kotobelli, adel mjaft mirë. Provon me djathën. Kërcisht e ka vuar tentativa e ti. Lojë do të nisë me këtë rivëri fundore nga këmbët të portieri Stivi Frashëri. Hoxhallari. To prapa, sërish të kë Julian Ahmada i ka kontrolin e lorës në shumë skuadrat e Udës. Fyrë prapa Tirana në vërtin dhe vantajit e kërkum do dhe asë me antë këndër sumit. Top tepër i fort. Gjyqtari ka gërduar një faul, një goditje dënimi në favor të skuadrës të Udës. Ahmataj dhe Kotobelli, kjo është dërryrja e Bushic. Sonë si par regullt. Usimi Ahmataj t'i ullë brënda zonës. Pasë Shabani, pasimin në të majtë, zërështë Kotobelli. Kapsim Kotobelli, plëvën kërësoj. E mbëllë mjë apirë Kagere. Ta nëse për panës këtë Tiranës, ku top të për të nëtijë Kageres. Në me kokë, Ahmataj me pas për të nërë të më mbaka, jetër një afirë të Këbushic, kërbet Kagere në kraun e djatë ka apsirë, brënda zonës Kagere, kërkon apsirë, nuk e gjendot, jo të kontrolën e topit me dje Kagere, pre dhe ndimë në shëngëve ti e këtën prapa top të Karabeci. Ka apsirë në për moment majtë në Karabeci, që është kuadratit. Tentativa e Erando Karabecit. Kjetër ndani së lojës. Dita. Topi prapë dhe Hoxhallari. Përstërsi Hoxhallari dhe dërënë të këtë dovinë dhe kë Julian Ahmataj. Këtë do përpara të për në thëllësi. Pa adres jashtë jesë fundore.
vetëm rivënë me këmbë për portierin Stevie Frashëri. Me kokë të poshi. Topi umbur, ka marrë Kagere, ka pësirë në kranë e djavë, të fjenë me dje Kagere. Si të kishë shumë prame dhe kishë meri. Në kona pësirë për këtë ditë provonë në të makër, kishë meri devion e i top. Dhe përfundon në rëbërja nësore. Në këndë Magani e këto minuta së fundit dhe kësaj sfide. Pilar Bakaj, kërkon kaloj, nuk e del do të kam bëllu nga pjerën dhe Elvis Premqi, kemi godin nga këndi që përket Tiranës. Edhe hidër, kemi mjafti mirë topi nga nga Elvis Premqit. Këtë të vijuar, kërësim, sërishë dhe vijuar të nga e Gjevdet Qabani dhe kemi në tjetër godin nga këndi. Kërësim i lartë, bunda zonës, kërkot e i top në kot. O pas kjo tentativ nga distanca, të karim do t'i dhe sakt. Ishte Gjendmane e Gjëbërëvoj. Alternativën e ti. Pa mundu do të që të gjej portën e Rizvanit. Nika. Topilar brënda zonës. Tretë minduar dhe portierit Stevie Frashëri. Dhe probleme për nëmër 19, Claudio Juseni. E gjithë dhe shkërëve dhëmë të grubiuar në të esilën, sepse nuk kam më sërëndësime e shkëtër e udës. Rusimi Kagerës, Bushic, ka këtë mundësi për nas donës, godet Bushic, topin shtyllë, më pas tërgohet. E dyta shtyllë në këtë neshe për skuadrën e Tiranës. Pas u shmerit, është me godet Bushic, shtyllën. Jahmata e përpara, nërgojt me kokë, endë i dirë Tomi Stav Bushic, një shmeri. Elis Bakaj. Këti nërgojt jashtë gjithë në sone, sepse ka probleme për Claudio Jusenin, ka metër i shtirë në fushën lojës. Probleme për autorin e golit të barazimit një me një. Kështë rasti Bushic, pa klasë në parë, ku me të majtën e ti godit i shtyllën. Tomi Stav Bushic. Edhe dhe kjo rast, kështë ta mund të kishte silë golin e qëtësiz dhe sigurisht të tre pikve për Tiranën. E edhe ka qeni pa fat Bushic. Italia është vjeve kuvizuese Claudio Juseni. Një top për para, ka një faun da i Julian Ahmatajt. Kisim dhe me shpeci lojën lojtajt e Teutës, cilë për momentin janë me 10 lojtarë në fushën lojë, sepse gjendet ende jashtë vjetë kovizuese. Juseni mundësi për barë e blu, përëmon Bakaj, brënda zonës, Bakaj vërë përpam për tjeri, god dëp, 4-2! Vjen goli, sigurisë, 3-3 për më në fundë për barë e blu, të arrenë të realizoj, Elis Bakaj. Tirana 4, Teuta 2, më në fundë, vullosët sfida. Nuk ka më enigma që më stafë, Tirana do të marë 3 pikët për barë Teutës. Koni, topi umë nga dorsatën e pas Elis Bakaj, rinë të avancojnë nga firë brënda zonës, për bandë Rizvanin, godet,
dhe çon topin në rrjet për të dytën herë në këtë ndeshje. Gol dytë personal i katërti për Tiranën. Lojtarët e Udës. I topi i Hoxhallarit. Karabeci. Bakaj. Topi jashtë lidhjes anësore. Edhe fillon Rando Karabeci tek sa janë 3 minuta të shtesës të akorduara nga gjyqtari i katërt. Hoxhallari. Kënë maja top Gjevdet Shambani. Edhe të provojnë të avancojnë për para barë dhe blutë. Pasimi në kraun e djagë në ngobën këndon dhe taku. Bakaj. Në të bajtë ojnë barë dhe blotë, ashtë me kërkojnë. Qarkullojnë sa më mirë që dhe mund në topin e pritët bëshëllimës për fundimtarët gjyqtarët Emilion Sino. Të mban topin Arqen Malaj. Topi i prapa në qetësi i Pashaj. Këtë që me dy gole dëshnuar, skuadra me dy gole në shumë, Elis Baka ishë njëtë më kondën e 8 golave. Kërë që në kështu gole ashtu si bytë një mirë i kamratën shqiptar. Po që kërëson njësë në gole ashtu zve Pero Peq në kodën e 10 goleve, sepse ka shnuar dhe sot në Vlorë kundër Flamurtarit në fitoren e kukësit 0-1. Jede po 0-1 fiton dhe Skënderbeu në Shkodër për valë skuadrës Vlasnisë. Tre skuadrat që mëndën për para Tiranës dhe me tre pikët skuadra Bardh e Blut do të mund të qëndrojë sërish në vëndën e 4 të renditje. Peposhi. Topi prapa tek Julian Ahmataj. Hendi të dhe Ardit Peposhi. Topi prekur për të fundin nga Ana Kagerës. Në të kemi të bëjmë rivene ansore që përket skuadrës të Udës. Shëllën një tjetër falë në favor të skuadrës Bursake. Emirion Sino. Godit të dëlimin nga rastit dhe fundin dhe kësaj sfide. Pra në tomit është Ansi Mika. Lartë i Mikës, drejtë në port, devion Frashri. Ka goditë nga këndi. Goditë nga këndi në favor të skuadrës të Udës. Këndi të Stivi Lartë, në të zonës ka dalë, Stivi Frashri, arrinë kontrolojë qëtë topin. Dhe këtu përshëllen gjyqtari mbytyrës Sidan Qemastafa. Tirana rrinë fitoj 4-2 për ballë të Udës.
Në ndeshje vërtet në bukur, në ndeshje spektakulare që në fund pa fitues mbanët lutë Gugash Mangani, kuptoj që gola për Tiranën shënuan nga dy herë Bakaj.